Është një aktivitet i organizuar. Dhoma e Tregtisë dhe IFC i bëjnë apel shoqërive tregtare që të implementojnë kodin e ri tregtar. Kodi, edhe pse nuk është një detyrim ligjor, ndihmon korporatat në përballimin e krizave dhe thithjen e investuesve. Do ju bëja thirrje edhe një herë që të jeni prezent dhe njëkohësisht të jeni pjesë e kësaj iniciative, e këtij implementimi, në mënyrë që të kemi dhe feedbackun e duhur për sipërmarrjen shqiptare në tërësi. Ne kuptojmë që biznesi ka shumë probleme dhe detyrime, por besojmë që një biznes solid i cili do të përpiqet të hyjë në tregun jo thjesht vendor, por dhe rajonal, ka nevojë për standarde të cilat e ndihmojnë ata për të përballuar konkurrencën dhe për të bërë më kompetitiv. Tja e standardeve të korporat të qeverisjes është një gjë shumë pozitive për vetë biznesin për të kuptuar se si menaxhohet biznesi, se si vazhdon rrjedhja e parave dhe se kush raporton dhe çfarë. Kodi për shoqëritë tregtare ka hyrë në fuqi në dhjetor të 2011-s, por nuk ka gjetur zbatimin e pritshëm pasi shumë korporata ngurojnë ta aplikojnë.